Jo, përshëndet i Shqipe dhe mirë sa erdo të një video e ri për gaming. Mirë sa erdo Shqipe të një loj e ri, që është një loj ku ka të bëj, që shku mujtojnë e me letëzu dhe me thonë është një voice. Në fakt, una jam ajo voice, që dhe me thonë komu kujdes për një bobën, për bobën tem që është i smund. This game contains scenes of exploit, gore videos based on a true story. Dhe me thonë e po qipin në fillim tha this video, this game contains violence and gore videos. Dhe me thonë o shqipe e ka shumë, s'kam qysh me përkthyt. Dhe me thonë shqip është diçka që ka me gjak, me adin, me shumë sene. Dhe me thonë të frikshme. Dhe me thonë këta që nuk mujnë edhe shumë mi përdurë në qëta fjallë, se është edhe kunder ligjit mi përmen këto fjallë. Adin se është shumë e frikshme. Kur të shkruan shipe që shtu, është e vërtet, atë nuk është vesh si film. Po është e vërtet që diku i paska ndodh, nuk e di ku në Amerikë, nuk e di në ashtë adhën Kosovë, diku ishtë në shqiptare ka qitë ka thonë, ajtë që bëma qitë storin tem. Adin, nuk i di atë, adin, kur s'mon është me thonë një, së është e pa mundër. Adin, dhe me thonë diku i paska ndodh, që kja, dhe me thonë, qa kine me pa jo që të të une, në loj, i paska ndodh dikujt, krejt. Kështu që shipe, sa ku mujtën e dhe me thonë me poj paska ndodhë një femrës. Se mazi, une jam femrë, edhe e kam një bob. Qaj boba jem është isomur. Dhe me thonë, edhe unë du të më kujdes për bobën tem. Edhe është i vjetër. Adin në mosh, nuk e disa vjetë, gjallë 7 vjetë, po edhe është i smund. Kështu që titullën e kothe, door you can never open, dhe i ra që kur nuk mund është me hop. Press start. Është një loj shqipe shumë e frikshme që para se me njësë kësoj lojës, po do mi u thonë që ju e dini që përmi 100 loja, përmi 200-300 loja, dhe me thonë vesh horori në konë të unë. Kështu që i kësha thonë që s'kemi mundal desat në lëshën në i ditë shpirti të lojtë kësi loja horor. Sfar loja kom lojtë frikshme, kërkush nuk i ka lojtë dhe i tësh prej, dhe me thonë komunitetit tunë, rejthit tunë. Kështu që shqipe, pare se menis kësoj lojës u isha thonë apet. Kështu që shqipe, bëne subscribe që jetu më këshur tash. Edhe vazhdojmë shqipe lojën, derën që nuk mund është me hop kur. Kështu që pëndu këtë. Vesh pak, do me thonë, më ka qitë mu direkt në dhomë, apo? Po me ne jënë dhomë po në banjo, apo me sa peshon kjo është banjo, ja? E që ky burri që është këtu, kjo është baba jema, po, plak që është. E allon që du të më kujdes për ton. Okej, okay, ku ka... Okej, okay, ku ka të roshi jashtë, me sa pesho. Okej, okay, atër pro, bob... Okej, okay, po më isha me pyta, din, a je bob mirë, a është gjithë shka në regullë, ose me thonë qëshje. Okej, okay, për thamë qëshje, bob. Yesterday I have a strange dream. Dje e kom pas një ondër shumë të keqe. Dishka është faq këtu të shpia jem edhe më ka premtu se do të më shpëtën mu. Unë e kom pranu. Oh, bob, që ke pranu, se në palidhi. Oh, fuck! Ku shon të trukit? Oh my god, e kom ka shkrepzen. Ku shon të trukit? Vesh pak. O bob, a bën me dit o bob, kuj kën e ke pranu e kusht ka thonë ty, ka mund si edhe drejt që ju kon, qa ke pranu o bob? Ok, kushon të tërkit be vlo? Hello? Kushon më në shmi? Mëson më vlo? Ha, telefoni. Hello? Ajo, reset the light box on the ground floor. Mi restartu, apo mi bon reset dritat që janë të koti i poshtëm. Shpak, dhe me thonë skot... Oh my god, që fa foto, what the fuck. Dhe me thonë të koti i poshtëm, që kjo është koti i poshtëm, e sa i dyne. Oshte le qeni? Oh, pasha zotin dikush është në fund koridorit atje nalë, që kane? Dhe me thonë e pas në unë edhe një qenë shpia. Qeni është të i liqë asoj.
Oh my god, kush mund të më... Kape, s'kape bubi! Kape bubi! Kape bubi! Shka që agojen? Shka që agojen bubi? Ha? Kape shkyje qenin bubi? Ka i hajni bubi? Kape! Kush ka qenje mërë mas ma myti? A, që ku ku ka rryma, vesh pak. Që ki që... Ok, këto është dritarja, për jashta. Mbyllë dritarën, ma mirë se pëm kësen qavë, digush. I can't paint anything in months. Shpaka bën me ditë ku shkaj qeni, mos më thuj që shkaj mas qatinirit. Ok, ata qëtojnë shqipe fuse box, për me lëshu rrymën, për me nej... Note, the electrical box has some problems. She needs three different loads to back operating. E para është 57 kW, e dyta 38, e treta... Shpaka, një asë më bën... Vishpak, 2 1 2 Oh my god, nuk i di, vishpak, e treta i paska 38, ok, vishpak, 3, 2 Ok, një ona u bon 3 2, 1 Ok vishpak, aha, ok, ta shpe kuptej, me kit, vishpak, 3 3, 2, 1 Oh, ok Oh, ok Ok, dhe me thonë erdhë rryma, ha? A pet telefoni. Ok, dhe me thonë telefoni po më thotë që e kryta që atonë, dhe me thonë 100%, vesh pak. A i tash po mu i kam me këshyrë për jashtë, ha? Dhe me thonë që kja kuka shpia jeme, oh my god, që fa shpi. Një shpi shumë e bukur kuka, ha? Po më pëlqen shpia. Dhe me thonë a mu i me doli ashtë ju, ha? Ok, unë po kam qef me ditë se ku më shkaj qeni, se po më dhimë qeni jeme. Ok, pas ka dhe... Vesh pak, mësë është dikush atë? Ok, s'po muj me hapë këtë senën. Këtu mësë është dikush tjetër, hello? Ok, këtu ku ka kompitir? One day I will tattoo this. Një ditë ka me bo tattoo që to. Oh my god, nuk e dija ki me bo tattoo. Po ku ka... Po më duke që po dëgjej di shka. Këtu po s'ka abën me ditë pëse në përshumë piktura ku ka zemra vizatume. Shikane, që tu është zemra vizatume, që tu është zemra vizatume, shikane. Dhe me thonë në për shumë piktura, po është zemra vizatume, nuk i di pse. Edhe nuk i di pse jem tu i hop dritorët, një mene po më thotë mësi hap se po hi dikush. Oke, okay, tërë qëkojna për të baba. Edhe ta shumë jo është mirë baba, se... Kje piktura isë po më pëlqen. Oke, okay, dhe me thonë... Baba, jo, alo ko ka baba këtu mëre? Vesh pak, pare se me ardha pet e baba, vesh këta këshyri. Ok, dhoman. Ok, kje ku ka e mbyllt. Këtu ku ka balkonet teras, apo sun pëhin teras. Ok, atëher. Ta këshyri baba që po dën. Amo, mu po vje interesën shqipe se qaj burri ku shke. Ok, qa u bon tash e kum ka baben. Ah, e kum vendos në shtrat për me fjet. Ok, mu i me thonë shqipe se... Baba kogja s'mun të kuka Shikane adin Adhe po të friksën Nese baba jem është s'ka shumë e friksu baba jem Amo të qysh Oke okay, nuk i di Amo apër me di qaj burri ku shken Shpi që ketu himu qaj e po më interesën The favorite hat of my father Kjo është kapela Po shëshiri i babës tem që e dënë shumë Oj shish kriti oke okay. The thing of my dream came back here today Sandy i ondrës teme ka ardha pet sonte Baba po pëthet Në mi mi thonë kur ose mi mi thonë është një ondrë adin Dë me thonë mësu mera këse ondrët kësë qajnë adin Pi thama u konë ondrë shqipa adin dyqysh ondrë u konë s'ka që s'ki qa mu He wants to meet you, aj po dënë mu taku me ty What? Kush mërë babë? Take a shower Shka bënë një dush, po më thot tësh O bab, kush po dënë mu taku me mu mër bab? Ok Kuant dushi, se nuk e din këtë shpi? I paint this years ago E kum me pikturu këto para disa vite Aha, une ku kom piktore, se jam femën, ku kom piktore Shume pos kom... Aha, që tu mu i me bënë një dush, ha? I prefer the other bathroom I prefer e banjon tjetër Ok, kjo është banjoja babës Dhe me thonë që e rrinë këtu e ka që si banjo
Do me thonë, banjoja tjetër është push, besoj, ha? Oh, men, a dinë Shqipe, është e më dukë se dikush është në shpi, pasha zotin, pasha Allahun e kam një ndjenjë, që dikush është në shpi me mu, dikush tjetër për posë babës tem, se edhe qeni nuk është, edhe qeni nuk është të këthy mo. Pasha zotin e madhe, kam një ndjenjë se... Nejse, ku është më rëbani oja, sa zvetë si më të e diqtum do këtë këja, po? Oke. Okay. Pasha zotin, mësë është dikush që tu pushte, së më pjasha komët. Oke, okay, zbesej që është. Oh, oke, okay. Oh, yes. I like this. Oh, man, fun pak me bo një dush. Oke, okay, pak një dush. Oh, dritorja. Shpe pas për që dikush në dritare që tu pëtën me i. O, oh, është të thuj, është të thuj gjomi. Pasha zëtin është të thuj gjomi. Qa në të bomë është të kushomëre. Hudhe. Pasha zëtin dikush është të ec në përshpi. Pasha. Oh, oh, fuck, oh, fuck, dikush ka indir. Oh, my god. Oh, pasha zotin, dikush ka indir. Oh, jam tu e po. No. Oh, zot, kush është? Oh, my god, sëm po mui. Shikën të dera, shipe është. Oh, my god. Oh, ka frua për meje. Oh, zot, shikën e kush të mnejt. Oh. Holy, holy. Qa ndodhi mërë kështu? Vesh pak, tash unë u qova pishtratet, mos më thuj që jam unë. I heard my daughter screaming. Oh, shikaje, unë jam bo tash baba. Unë jam bo baba jasoj vajzës. Dhe me thonë unë e po hec këma? A jam qënë kom të minja? Okej. Okay. E kum dë gju vajzën teme tu bërtit, po thot. Aji, unë e përdu ka shqipe mejtës ka dalë me këtë babën, se shikaj e kur pëhitësi. Kur pëhitësi për më bëhën si mjegullë syndë, shikaj e që shpën bëhën syndë, dhe më thonë që e mi smundë. Ok, përdu të shqipe mejtës ka dalë, ka dalë, aha, ok, ta shpe këptaj. Përdu të me prejtë desat mu hekë që aja kuqja push, e ta shpë mujtë mejtës, nuk përdu të shumë, adin pa unë dalë, sepse mujtë nashta adhe me vdikë. A ma bën me dit... A bën me dit kush u kon qaj, a u kon... Nej hajn? Apo u kon dit tjetër kush, nashta su kon hajn? A mo... Kur pe menen shqipe se që kënë gjarja është e vërtit që i pës ka ndodhë për një men një femnës. Një vajzës të një burë, të një babës, po. E kur pe menen që u kon në gjarja e vërtit, dy qysh po qëtin me mendu ma... Mendimit këshije dhe me thonë edhe të frikshme. Oh my god, ishalla s'ma kanë myt vajzën, që se ma kanë myt vajzën teme, atëri i bjerën se baba e pas ka kalzu qëtë story, na i kuja pas ka kalzu që ja pas kanë myt vajzën në banjo. A din ka mundësi, shipe, të me thonë ka mundësi. A ma tash a është vajzë, a është gjallë vajzën jeme, që se së është gjallë, ok, të pushaj pak se sën po hitës këj plakë ma shumë se pjusilën mend, ha? Ok, hajde tash pak ma shpejt. Ok, ja pet pak du të me prit. Ta shikajmë se qa ka ndodhë në banjo. Edhe një tuaj po që shonë të dojnë avlej i tushit. Qa është alojnë shumë dhe me thënë ujë aty. Oh my god, banjo. Oh, shikajnë e gjakin në për tuk. Mos më thuj që ma kanë myt, ma kanë myt vajzën. Oh, tu kojt, baba! Aji, baba, tu kojt! My decisions only brought pain to my daughter. I should never have made a deal with the devil. My decisions, vendimet e mija, i kanë prunë, vajzës teme vetëm lëndime, dhimbje. Unë nuk u ka ndosh kur me bo një marveshje me dreqin. Baba, pas ka thonë.
What? Dhe më thonë Shqipe, kje kuka e bazuar një të reale, një gjore që i pas ka ndodhë dikujt. Që unë nësa po më i me kuptu, një bob u pas ka morë me që si senet këshia, me sehire, me magji të zesë, se që të senet në shumë të fliqta, aden që shtu dishka. Edhe dhe me thonë, pas ka qaton këj thoi kësoj vojzës vetë, kur ke shumë ajo vojzë, më thoi ke mu, ajo në shtuar, dhe me thonë e ka pas fjallën për dreqin. Ose e kum po ndonë, ose s'di që kam thoi, ke unë i thoi që më lejtë se vesh ndonë, shkuj me të vërtit në pas ka thonë mu. E qaj që më pas ka ardhë mu të dushi aty, ko ka konë për një me një seni keqë. Okej. Okay. Që kjo konë shqipe fundi kësoj lojës, në që se ju ka shqipe që kjo në gjarja vërtit, e që diqme edhe e frikshme mu i me thonë, kështu që ju kisha thonë me lonë një like, edhe me komentu se që shpjo do këtë kjo story, edhe më sarën që është ma e madhja me bo subscribe, David Donerodhës, juru i dzotio dhe është pasori falim të shqip dhe gjithmonet e një juj, miru pafshim, dhe shqiemi shumë shpejt në video të ratë shëvin, miru pafshim shqipet.